Mund ta bësh një prolllogaritje për afërsisht, se çfarë do t'i ndodhte tregut në një farë mënyre me fitimet nëse do të lejohej të prodhojë. Po. Çfarë doja të shtoja? Shqipëri flasin. Përveç përdorimit po, kozmetik që përmendi me të drejtë lirimi, ne e quajmë bimën kërf, domthonë të gjithë në të vjetrit tanë sidomos e din fare mirë si thuaç dobinë e përdorimit të kësaj bime, sepse me drejt lirimi theksoj që në nivel të përdorimit të marihuanës merret vetëm boça, edhe një pjesë tjetër shumë pak, si thuaç ndoshta 1/20 pjesë e vlerave të përdoruese, kuptohet jo për drogë që ka kjo bimë, por kërpi mund të përdoret shumë kollaj në industrinë e prodhimit letrës, në industrinë tekstile për prodhim copash të një cilësie shumë të lartë. Pra krahas përdorimit kozmetik, që kuptohet është përveç atij mjekësor në nivel të tregut botëror, ajo që edhe thith më shumë, gjithashtu pjesë të kësaj bime mund të përdoren për eksportet për rënd të parë të industrisë prodhimit të letrës, meqense ne kemi padur më parë këtë industri, ori por nuk e kemi më tashti. E qartë. Pra potenciali eksportues i kësaj bime është shumë i madh. Është ori siç kemi neve çajra tash. Neve eksportojmë 50 milion dollar në vit çajra mjekësor. Pa. Pra mund të konsiderohet si një vaj mjekësor në ato niveleve. Ndoshta ato kompani të zhvilluara tek ne, prej gati më shumë se 2 dekadash, ndoshta edhe 3 të nivelit të produkteve të çajrave, pra të aty ne i quajmë bimë medicinale dhe aromatike, mundet të jenë ndoshta përfituesit e parë të licencës, sepse ato kanë edhe fabrikat, kanë edhe mënyrën e përpunimit, kanë edhe teknologjinë e duhur për ta përshtatur edhe për këtë bimë. Pra realisht mund të futet pas një vendimi të kuptohet të parlamentit ton, edhe të qeverisë, ato VKM-t janë të domosdoshme në përdorim, si thua se legalizohet përdorimi i kanabis. Por meqense më ftove për të bërë një përlogaritje, unë do të thoja që nëse lirimi foli për fuqinë ekonomike të Maqedonisë së Veriut, për një investim rreth 800 milion euro, kuptohet që mënyra për ta kthyer mbrapsht këtë investim është ndoshta 4-5 vjeçare, sepse është një bimë që në treg kuotohet shumë e lartë. Pra për kile apo për tonë është një nivel shumë i lartë çmimi. Dhe ndoshta bie 200-300 milion euro të ardhura në vit vetëm për llokmën e pakët momentalisht të kufizuar të tregut që kanë kompanitë që janë të licencuara në Maqedoni. Llogaritë sigur Maqedonia të vendos ta masivizojë në prodhimet e çdo fermeri, pra këtë bim. Për ne, ori, meqense bëhet fjalë për industrinë tonë, unë do të thoja se do të cilte një dyfishim të menjëhershëm të kësaj 50 milion dollar që deri tani ne arrim të përpunojmë vetëm 20% të bimëve tona mjekësore dhe aromatike dhe ti nxjerrim jashtë në vit. Pra, menjëherë nëse neve do të arrinim ta bënim të liberalizim, do kishim një të ardhur, një vëllim shitjesh, kuptohet shumica pjesa dëmuese jashtë vendit ton në nivel 90-100 milion dollar. Po të paktën të merrnim ca merita krenarie për eksportin e një bime që aktualisht nuk i kemi legjitime, po jo se s'na e njohin. Do një kontroll të rrit. Është një sfidë shumë e madhe, sidomos për ne. Ndoshta dyfishin e asaj që e ka sot Maqedonia e Veriut, sepse ka një periudhë që nga 2016 e ka liberalizuar. Po fatos, është një mundësi e mirë, qoftë për Maqedoninë e Veriut, qoftë për Shqipërinë, për vendet të reja punës apo jo. Po, sepse në rast se ne e dim që në mënyrë të trisht, por prap, sado cinik të jemi si ekonomist, ata njerëz që merreshin me kultivimin e kanabisit në mënyrë të paligjshme tek ne ishin me mira. Pra ishte një ardhur shumë e fort e familjeve tona të varfra, të zonave rurale, sepse ne e dim që për shkak të fshehtësisë mbilleshin nga fermerët tan në zonat më të varfra, më të skajshme të vendit. Don praktikisht në mal, në zona shumë të thella. Dhe kuptohet që kjo është një ardhur që u shkon atyre komuniteteve, pavarësisht se në tregtin e paligjshme, në tregtin kriminale të kanabisit, kuptohet që pjesa që u shkonte atyre ishte ndoshta 1/50 e fitimeve të atyre, le të themi, bosëve të tregtisë të marijuanës.